Sërish Rezetilli do të kushtojë hapësirë panairit, librit, leximit, autorëve, shtytjeve botuese, do të ketë promovime këto ditë. Ndaj është një ditë e bukur për të shkuar në panair, për të, jo vetëm për të blerë librin, por për të gëzuar këtë ditë, për të ndjerë mes shkrimtarve, mes njerëzve të letrave, për të takuar shkrimtarë të dashur, për të marrë autografët e tyre, për të dhuruar, pse jo, është një ndjesishme bukur kur ble libra dhe ato i dhuron. Jam me Loreta Berhamin nga shtëpia botuese Pegi, për tituj të veçantë, por edhe për të treguar emocionet e ditës së parë të panjerit. Ke qenë besoj në orën ka filluar? Jo, akoma nuk kam shkuar. Jo, era isha duke promovuar librat, nuk po flija, por jam jo, ja stafi e ka hapur panajirin, e di që kanë filluar të shkojnë njerëz si gjithmonë. Shiko, për mua, nuk e di, tani është viti i 14, po, imi personalisht, jo i Pegit, se Pegi ka më shumë, po, imi personalisht jam e përfshirë dhe që të them, e përjetoj panajirin jo më si ledzuese, por si botuese, edhe, po, vit për vit kam të njëtate emocione. Kam të njëtate emocione. Pra nëso të bëje pyetjen si e përjeton si ledzuese dhe si botuese, cili është ndryshimi që ke dhe emocionet që merë nga ky panajir? Po, si ledzuese, nuk e emocione, si ledzuese shkon me kuriozitet. Unë njëherë që historikisht jam njëri që blej, jashtë zakoni shumë libra, ledzoj shumë, po blej më shumë se që ledzoj, dhe blej gjithmonë, them hëse do i ledzoj dhe pastaj ledzoj gjëra tjera, dhe edhe kur kam qënë fëmijë, dhe kur kam qënë e vogël, shkoja gjithmonë me idejnë që jo, se nuk do blej kësa e radhe, dhe pra pastaj dilja, këpton, nga fakti, mua personalisht, fakti që jam në pranim fizike me librin, më shkakton, emocionohem, entuziasmohem, pra jam, një person që thjesht kur e shof dhe e shfletoj, filloj dhe projektoj vetën në atë kënaqësinë e leximit, kështu që blej do shta në qikë më shumë se shduhet, por si botuese, pastaj është tjetër gjithë, sepse është, po, është gjithmonë në emocioni, do pëlqehen botimet, do pëlqehen, sa njërës do vinë, do ketë interes, pra, kam një qikë performance anxiety. Nga eksperienca e vitit të kaluar? Po është mirë, për do thonë, viti kaluar që një vit jeshtë zakonisht i mirë, duhet them, sepse mendoj që jemi ende, pra vitin e kaluar të pak të në ishim ende në rikëthim post pandemie, se ishte 2023, ishim 2021 praktikisht nuk pati panajir, 2022 njerëzit e harruan se një vit nuk pati që vetëm online edhe, 2023 që një këthim paka shumë në origin, këshu që një vit shumë i mirë, ata shi të shohim se si do shkë këtë vit, sa ka filluar, po që në stendën tonë kemi dy autor shqiptarë që do jenë aty për të firmosur, themi dhe për të takuar ledzuesit që është Keldemi që shkruan me pseudonimin e Ton Kukës dhe Ben Blushi. Irën nga qeli vjen në libri i kësa herë. Irën nga qeli është libri i ri i Ton Kukës, ka dalë para 10 ditë është në për librari, po naturisht që do jetë dhe në stand dhe para isa artificiale i Ben Blushi. Vjen me një botim të ri dhe Ben Blushi. Po, dhe pasaj ata janë më të themi më të autorizuar dhe më të legjitimuar se sa që mund t'jemun për të folur për librat e tyre, sepse shqyrëzodit janë shqiptarë dhe do kemë promovime dhe do flasin vetë për librin e tyre, kështu që dhe diskutojnë, ledzuesit janë të mirë pritur të vinë, t'i takojnë edhe diskutojnë, t'i kritikojnë, t'i shajnë që pëse duen, se nga njëherë na bëjnë mirë edhe këto. Që ndohë me të kur vinë në panajirë? Përveç se blenë libri, janë të interesuar të pyesin autorët për të farflet librit, bëjnë kritika, të bëjnë pyet i rreth. Po, ka lëllë, atërë, ka ledzues që janë shumë të ndrojtur, mendoj unë, dhe që vinë rëtullohen dhe unë i shofë, se fakti që unë promovoj librat në televizion më ka bërë pak, nuk pretendoj të jenë person publik, po pak si person publik, dhe duan të më flasin, po kanë frikë, kështu që, dhe pra na iftoj, do me thë nuk ka asnjë lloj problemi, vinë të më flasin fare lirshëm, ka nga ata që janë kritik, dhe që kanë sugjerime shumë konkrete, pastaj ka dhe nga ata që na adhurojnë, vinë, na mbushin me komplimente që normalisht ta ngrënë humorin edhe të bëjnë të ndihesh mirë, të japin motivim të ri. Jo se ata që s'kan sugjerime nuk na ndihmojnë përkundrazi, nga njëherë është më produktive, po që është një ballafaqim, është si një tip konference e madhe, ta themi, se secili ka të drejtën të shprehi
mendimet e veta. Dhe shqyr që ka mendimet të tila, sepse bije që e kanë lezore, e kanë prekur një liber dhe kanë një mendim kritik për të kanë blerë për një viti vina, thonë. Për që u shumë këtë libri, i sugjerimi që më dhejti, jo, kënë nuk bënte për mua, doja këtë tjetërin edhe është gjelizeshme. Ka një loj trendi apo një loj zhanri që është më i kërkuar, më në mod, që përfajsohet më mirë edhe në përpanajire? Nuk do thoj që ka një zhanër, pra ka, shiko, çdo lexues ka një preferencë. Ka lexues që janë më të prirur për shumë ndaj non-fictionit, pra asaj që janë botimet jo letrare, si që mund t'jenë librat vetëndimues, librat për shëndetin, për cilin po flisim ju këtu për para autobiografit, biografit në përgjithësinë, botuam para një muaj unë isha këtu për të promovuar Elon Musk. Dhe ka pastaj lexues që preferojnë më shumë fiction, pra historitë e trilluara, romanet. Dhe në përgjithësi pastaj unë preferoj romanet, kështu që flas me më shumë të themi lirshmëri edhe vetbesim për letërsinë. Dhe duke qenë se pastaj në 99% rasteve botoj gjëra që më kanë pëlqyer mua dhe që i kam përzgjedhur vetë, e kam edhe më të lehtë dhe si ndoshta dhe për këtë arsye shoh këtë lloj ose vin dhe më flasin këtë lloj lexueshit sepse këta janë lexuesit që unë tërheq. Po. Do të thonë dhe autorët përveç se ju i përmendët dy autorët më kryesorë që do të jenë në panel. Kemi edhe disa libra të përkthyer. Kemi disa titujt përkthyer, po unë për këtë panajer doja veçanërisht të përmendja Gjithë jeta që mbetet, që është një libër jashtëzakonisht prekës, është këtu. Është nga një autore italiane që është hera e parë faktikisht që boton dhe unë kam lexuar librin dhe i kam bler të drejtat para se ajo të botohej. Në Itali dhe në përbot është botuar diku në 20 e ca vende ose do botohet, jam bler të drejtat në 20 e ca vende dhe është një libër që më preku jashtëzakonisht shumë. Kam qarë, kam dënesur kur e lexoja librin dhe pastaj tani që e lexova të përkthyer më ndodhi përsëri se nuk mendoja që do më prekte përsëri, po më preku përsëri. Çfarë do të ndikonte shqiptërimi dhe përshtatja pastaj me. Po, unë do e lexoja thjesht për të parë se si kishte ardhur në Shqip dhe nuk dua të zbuloj shumë nga libri, por praktikisht është një roman me shumë zëra, është roman koral thuhet, pra, pa çka se personazhi kryesor në thelb është një nën. Ka një dramë të madhe që zhvillohet në libër, cilën nuk dua të futem dhe nuk dua ta prish librin, por mjafton t'ju them që është një dramë që ka ndodhur në Shqipëri. Vazhdon të ndodhë sot e kësaj dite dhe do ndodhe në të ardhmen, duam s'duam ne, dhe është një dramë që prek jo vetëm viktimat, por prek të gjithë shoqërinë. Dhe çështja e librit për te dramës që ndodhë është a mund ta marrim veten ne si të prekur nga dramat të tila dhe si shoqëri, a mund të marim vetën nga kjo dhe cila do ishte ilaçi për të rimu këmbur mbas një tragedie, mbas një traume. E kuptova. Pra, zbulojmë dramën brënda, zbulojmë mënyrën se si të rikë më këmbje, ta marim vetën pas një traume që mund të këtë kaluar. Dhe përgjigja nuk është shumë surprizuese, se është dashuria. Në libër ka jashtë zakonisht shumë dashuri. Edhe ka dashuri nga personazhet nga cilat ti nuk i pret. Dhe të zhgënjejnë personazhet cilat do doje cilëshin më mirë. Në këtë sens është një roman shumë i afërt me jetën, është shumë përfaqësues, personazhet janë shumë të vërtetë, dhe kjo është ndoshta gjëja që më bërit identifikohem me atë që lexoja dhe që pastaj normalisht të prek, e ke parasysh kur ndodh diçka. Në raport me letërsinë artistike, letërsia për fëmijë, po, këtë si vjet i kemi vënë një tekst, i kemi shtuar, po, i kemi dhënë një tekst shumë të rëndësishëm letërsisë për fëmijë, botimeve për fëmijë, kemi sjell një gjysmën e një koleksioni të ri që janë Unë i lexoj klasikët dhe është koleksion shumë i bukur sepse ka marrë klasikët e letërsisë botërore dhe i ka janë të ripërshtatur për fëmijët të një moshe më të vogël, të themi 6, 7, 8 vjeç, sapo kanë filluar të mësojnë, të lexojnë dhe kanë edhe një mini aparat të vogël pedagogjik, kështu që janë libra që faktikisht i kanë promovuar shumë pak edhe e shoh që i kanë kërkuar më një herë. Libra që në fund fare ishte shtesa apo ishte nga vetë origjinali të gjitha librat. Kolana që kishit përzgjedhur për këtë panajir për fëmijët, kishin dhe disa ushtrime apo mësime didaktike në fund të çdo libri. Po, shumë interesante, është shumë konkret dhe bën shumë konkret edhe për të përdorur edhe në shkolla, ndërsa këto të dyja që keti në dorë tani, ja dy albume, janë përkthimet e mia. Po, dhe janë dy libra që i dua shumë sepse ja lexoj fëmijëve, edhe nipit,
edhe janë libra për fëmijë të moshave 4, 5, 6 vjeç. Pra, fëmijët mund ta lexojnë edhe vetë nëse kanë filluar të lexojnë, por presupozohet që t'ja lexoj fëmia prindi fëmis dhe të lejojnë të bisedosh me fëmijën. Sepse lejojnë ti përkthesh vet. Pëlqyen është kjo arsye. Më pëlqejnë se... janë zakonisht shumë. Janë libra me të cilët kam një lidhje me vërtet emocionale personale, sidomos Gogoli i ngjyrave, domethënë edhe sot e kësaj dite vajza ime që është 5 vjeç e ca, kur preket ose qan dhe unë përpiqem, jam e qetë, se ka raste kur nuk je i qetë dhe nuk e nerva, por kur jam e qetë dhe i them, pse po qanë, hajde ta flasim, ajo identifikohet me këtë libër, sepse ky libër, ajo që bën është që ti asociojnë ngjyrat me ndjenja dhe ndihmon fëmijën, ti ndaj në kokën e ti, dhe ajo flet për ngjyrat, dhe më thot, tani unë jam pak si blu, kur është e trishtuar, tani jam e kuqe, kur është e gërsuar, dhe ka raste më thot, më jam përzier ngjyrat, mami, dhe nuk e di se çfarë ndiej, dhe shaj që ëmbël, kështu që është nga ato libra që mendoj që mund të ketë një funksion të jashtëzakonshëm për prindrit, për mua personalisht ka pasur një funksion të jashtëzakonshëm që të më lejoj të instauroj një dialog me vajzën shumë të vogël dhe ta edukoj atë dhe veten time për ndjenjat dhe se si ti gestionojmë ato. Padyshim që teknologjia, kjo jeta moderne, qëndrimi nëpër tableta, nëpër televizor, në telefon, e ka lërguar pak lexues, domos lexuesin e vogël. Por çfarë duhet bërë më shumë nga prindrit, si një këshill që mund t'ia jepi për ta rikthyer leximin te ta? Unë vetmja gjë që mund të them dhe këtë e shoh për shembull ke djali i madh që kam, që është 10 vjeç dhe këtu ka ndjekur këshillat e Daniel Penakut, që është një ekspert në këtë sens. Vetmja gjë që mund të them është që duhet u lexojmë fëmijëve vet, edhe kur ata ditë lexojnë, edhe kur ata janë të mëdhenj. Pasi leximi është në të vërtetë një akt besimi. Ti duhet të besosh që ajo bota që do të të shpaloset është më interesante se bota jashtë saj, është më interesante se ekrani, që aty do gjesh diçka tjetër. Dhe një nga personat që mund të të jap, të të edukoj me besimin, një nga personat të cilve ti u beson në mënyrë të pa kushtëzueshme janë prindrit e tu. Nëse prindrit e tu kalojnë kohë me ty, duke të lexuar, pak a pak do të të krijohet ky mekanizëm, që shiko, kjo është diçka cilën unë e bëja me mamin, ose me babin, unë e dua fort mamin dhe babin, kjo është një gjë që mua m'jep të knajsi, tani që nuk e bëjmë me ta, do e bëj dhe vetë, dhe mua do vazhdoj do m'japi knajsi. Është pak si dhënja e gjirit, që edukon fëmijën, ose i jep fëmijës dashurin në përmjet një akti fizik, është e njëta gjë, është edhe leximi për mua. Kështu që e di që është e vështirë, janë shumë të zënë, dita e tillë, por unë vetë kam, është koha është ajo që është, në jetën moderne jemi jashtë të tërë të stresuar, por mendoj që nëse duhet të bëjmë një sakrificë për fëmijët tanë, një nga këto është që duhet u lexojmë atyre qoftë edhe 10-15 minuta në ditë. Çfarë do lloj libri, nuk këtë nuk e them për t'i bërë promovim librave të mia. Mendoj që me vërtet do ishte një shërbim. Pastaj mund të jetë një orientim tani për këto ditë të panairit se çfarë të zgjidhen dhe sipas grup moshave, sepse librat aty prante janë edhe për një grup mosh. Më të fëmijëve që mund t'i prezantojmë pak titujt apo. Po pra, këto janë të gjitha pjesë të kolanës Unidua klasikët, po, është Liza në botën e çuditërave, është Magjistari i Ozit, Princi i Vogël, okay, Libri i Xhunglës dhe këtu kemi Peter Panin. Këto janë, thash, mendoj që do jenë nga ata libra që do duhen jashtëzakonisht shumë, sepse po janë klasikët, prandaj quhen klasik dhe në rastin konkret janë të shkruar në mënyrë të thjeshtë, janë vërtet të përshtatur, që mendoj është një nga pengesat sot. Duke qenë se duam s'duam ne na është sheshuar pak fjalori, është sheshuar të rriturve, por pasoj u sheshuar edhe të vegjëlve. Një gjë që mund të bëjmë është që ti thjeshtojmë pak librat në mënyrë që ti tërheqim përsëri lexuesit dhe absolutisht pastaj nëse pas nesër i kthehemi origjinalit tamam, nuk kemi nevojë ta lexojmë të përshtatur, po si fillim do thoja, ishte një fillim i mbarë. Edhe pak dhe do të qasesh tek panairi, ndërkohë aty janë shumë shtëpi botuese, të cilat në një farë mënyrë në thojë do ta thoja garojnë me njëra tjetrën për titujt që kanë përzgjedhur titullerin, autorët, mbështetjen e autorëve shqiptar dhe pse jo që ti promovojmë, sepse të pak ti kemi në fakt, të duhet i mbaj mirë. Si është të mbijetosh në një treg të tillë të vështirë mes shumë shtëpive botuese? Është goxha e vështirë, nuk është gjë e thjeshtë, por shiko, vërteta është që ka vend në treg, sepse secili përpiqet të gjejë lexuesin e tij, siç thash më përpara, dhe secili e bën ka një mision, pa çka se ndoshta nuk është i deklaruar misioni, por
në përgjithësi. Nuk mund të them që secili gjithë, por 80% e botuesve kanë një mision, kanë një specializim, kanë gjetur një nishë të tyren dhe në këtë sens në thonjë zanë që mund të apërdor këtë gjë, e kemi ndarë tregu, në? Mm-hmm. Pastaj, brënda atyre nishave ka konkurencë, pra ka disa shpi botuese në shikë më të mdhaja që meren kërësisht me letërsine për këthyër, romanet, letërsine mire, tjere, tjere, dhe ne hajemi me njëri tjetrin, miqësisht, në përgjithisht kemi raportet mira. Librat e tjeri tjetri si shtupi botuese? I bli, oh, po, unë më shkoj dhe blej. Unë ditë në fundit panajirit këtë bëj, faktikisht. Dhe me thënë, e dila masurën spes që bie fluksi, unë bëgjiru në fundit dhe filloj dhe blej në për stendat e tjera. Dhe kemi unë vinë dhe blejnë botuesit e tjerë, absolutisht, po e bën edhe sepse do të shohësh se si është botuar, se si është përkthyer, se çfarë si e kanë, e bën edhe sepse ka vërtet edhe botuesit e tjerë kanë libra të mirë, kështu që absolutisht jo. Edhe në përgjithësi botuesit janë lexues të mirë, kështu që duan të lexojnë. Duan të lexojnë. Të uroj shumë suksese. Faleminderit. Do të gjeni aty shumë autor, të cilët do të jenë të pranishëm për të promovuar libra, do të ndaleni tek autorët tuaj të preferuar dhe si është ajo shpreha që të dhurosh një libër është si e vazhdon ti dhe çfarë mesazhi i jep në fund? Të dhurosh një libër për mua është dhuroj një pjesë nga shpirti im, kështu që pse jo? Dhuroni libra, vetëm dhuroni librat që ju kanë pëlqyer. Motoja që vjen, jo libra që nuk i keni lexuar, mos dhuroni libër për thjesht për të bërë një dhuratë. Të jetosh, të zbulosh dhe të rritesh. Këtë ka vendosur si moto në një farë mënyrë, nëse mund ta themi kështu, shoqata e botuesve që krijon edhe panairin në edicionin e 27. Çfarë? Si ta interpretoje ti këtë moto? Po pjesë leximi për mua dhe për gjithë lexuesit është pjesë e jetës. Të lexosh është jetosh shumë jetë. Kështu që mendoj që në këtë sens jeton, zbulon dhe rritesh sepse nëpërmjet leximit ke jetuar disa jetë, jo vetëm jetën tënde. Të pasuron shpirtërisht, emocionalisht, intelektualisht, na bën njerëz, nuk do thoja njerëz më të mirë, por njerëz që ndoshta e njohin më shumë veten e tyre dhe kur e njeh veten tënde më mirë, zakonisht je më i sinqertë, je më autentik. Di dhe ti më mirë se si të veprosh me tjerët. Kështu që në raport, mendoj që sërit e leximi, po në raport me librin e shtypur dhe librin elektronik, është një lloj konkurrence, një lloj le të themi. Shikon, në Shqipëri nuk ka ardhur akoma momenti, jo se s'duam ne, po problemi është që gjua shqipe është një gjua që e vogël sa është shumë e vështirë të suportohet nga platformat e mëdha të librave digital. Dhe kjo ka qenë një nga arsyet pse për shembull në Amazon edhe sot e kësaj dite nuk boton dot libra elektronik. Pra, dhe libra tanë elektronik ne kemi botuar libra elektronik, e-books, por janë në platforma të tjera që janë të mëdhaja, por nuk janë Kindle, nuk janë Amazon. Dhe kjo gjë e ka duket sikur nuk bëhet sepse ka konkurrencë, por në të vërtetë nuk është kjo arsye. Arsyeja është thjesht është gjuhë e vogël, nuk suportohet teknikisht, teknologjikisht, dhe kjo është bërë pak penges. Unë mendoj që do të thotë se s'ka si aroma e librit aty në raft dhe si prekja e letrës. E di që, shiko, kërkimet e fundit faktikisht janë duke larguar, ose kërkimet e fundit janë duke vënë në pikpyetje, nëse është mirë të lexosh në ekran, sepse disa nga gjërat që të bëjnë të kuptosh më shumë për përmbajtjen e librit, në ekran nuk ekzistojnë. Për shembull, kanë provuar që të një pjesë e historisë që ka ndodhur, një lexues i cili lexon në ekran e ka shumë të vështirë ta vendos në libër, pra në gjatësinë e librit. Kjo gjë ka ndodhur në mes, në fillim apo në fund, ndryshe nga një lexues i cili lexon me një suport me letër. Një lexues i cili lexon në ekran ka tendencë të shpërqendrohet më shumë dhe të shkojë dhe të kërkojë informacione në ekran, pra në Google etj etj, sesa një lexues që lexon në letër. Pra ka dhe një tendencë deri diku mos besuese ndaj librit digital, gjë që duhet parë edhe në Shqipëri, në sensin do doja shumë që dikush të bënte një hulumtim në këtë sens në Shqipëri. Nëse mund të jetë apo jo e krahasueshme me librin e shtypur. Edhe ai që kanë dorën falë vendërvet është historia një nënë që do preferuar. Po ajo është letërsi. Më quajnë Lucy. E jashtëzakonshme është letërsi e mirëfillt. Elizabeth Strout është
një autore që ka fituar çmimin Pulitzer dhe më quajnë Lucy Barton është libri i saj i parë në shqip. Shpresoj që të ta lexoj që mbrëm këtë. Edhe ishte një dashuri e jashtëzakonshme, e pa fjalë. Ne i duam të tjerët në mënyrë jo të përkryer. Kjo ishte edhe kjo marrëdhënie mes nënës edhe bijës. Shumë sukses edhe një herë. Faleminderit Panair. Mos harroni shkoni të blini librat tuaj të preferuar në cilën shtëpi botuese ju orientoni sipas shijeve tuaja të lexuarit. Do të shihemi nesër me Reze Dielli. Kalofshin ditë të bukur.